Shqipëria dhe Emiratet e Bashkuara Arabe do të ngrënë një task force të përbashkët për luftën kundër krimit të organizuar. Lajmi u konfirmua nga ministri i Brendshëm Tauland Balla pas një takimi që ai zhvilloi në Abu Dhabi me homologun e tij, Said bin Zayed Al Nahyan. Balla tha gjithashtu se tema e takimit ishte dhe çështja e ekstradimit drejt Shqipërisë e personave të kërkuar nga drejtësia jonë. Tin që kemi diskutuar edhe për çështje që lidhen me bashkëpunimin mes Interpol Tiranës dhe Interpol Abu Dhabit. Dhe po ashtu do të vazhdojmë diskutimin për këtë çështje edhe me ministrin e drejtësisë, për një çështje që ka marrë shumë vëmendje në Shqipëri që lidhet me ekstradimin e personave të kërkuar nga drejtësia shqiptare drejt Shqipërisë. Me ministrin Said bin Zayed po ashtu ram dakord me propozimin e tij që të ngrem së bashku një task force mes dy ministrive, pjesë e cilës të janë dhe dy policitë tona, për të adresuar të gjitha çështjet e përbashkëta. Ministri i Brendshëm theksoi pas këtij takimi se u diskutua gjithashtu edhe mbi marrjen e eksperiencës së Emirateve sa i takon teknologjisë në menaxhimin e trafikut, si dhe identifikimit të personave të kërkuar. Nga pala shqiptare është kërkuar gjithashtu edhe marrja e asistencës për emergjencat civile, për të cilat Balla tha se është pamundur të përballohen vetëm nga ekipet tona dhe infrastruktura që kemi për mbrojtjen kundër zjarrit.